Ndahet nga jeta në mënyrë të papritur profesori i njohur shqiptar, Akademia e Shkencave ndan lajmin e trisht. Do të mbetet gjithmonë shembull për të gjithë. Ditën e sotme është ndar nga jeta në mënyrë të papritur profesori i njohur antar i njësisë së bioteknologjisë dhe gjenetikës pranë Akademisë së Shkencave dhe mjeshtri analizave të ADN-s, Grigor Zoraqi. Lajmin e ditur e ka bërë AŠ përmes një postimi në rrjetet sociale duke e konsideruar një humbje të madhe, jo vetëm për njerëzit e dashur të familjes, por edhe për shkencën shqiptare. Por kush ishte Grigor Zoraqi? Grigor Zoraqi ka lindur dhe është rritur në Tiranë, në një familje me tradita dhe vlerat veçanta kulturore. Shkollën e mesme kreu në gjimnazin Petronini Luarasi, duke u dalluar si një nga njerëzit më të shkëlqyer që ka patur historikisht kjo shkollë. Studimet universitare i kreu në Universitetin La Sapienza në Rom, Itali në vitet 79-85, ku dallua për rezultatet e larta në përgatitjen e tij shkencore. Pas kthimit në Shqipëri, punoi si pedagog i gjenetikës pranë Fakultetit të Veterinarisë, Universiteti Bujqësor i Tiranës, ku mbrojti me sukses në vitin 1991 titullin kandidat i shkencave, njohur më vonë doktor i shkencave. Në fillim të viteve 90 largohet përsëri në Itali, ku punon si kërkues shkencor në disa institucione të rëndësishme shkencore si Departamenti Mjekësisë Eksperimentale dhe Patologjisë së Përgjithshme të Universitetit La Sapienza të Romës, Institutit Teknologjisë Biomjekësore, në disa laborator të Qendrës Kombëtare të Sëmundjeve Gjenetike në Itali e të tjerë, duke fituar një përvoj të çmuar në kërkimin shkencor. Me kthimin në Shqipëri, duke filluar nga viti 2004, Grigori punon si drejtues i qendrës së diagnostikës molekulare dhe kërkimeve gjenetike pranë spitalit Mbretëresha Geraldine. Ndërkohë, Grigori ka dhënë një kontribut të shquar edhe si pedagog i jashtëm pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës Universitetit Tiranës. Me formimin e tij shkencor, ai është ndër gjenetistët me kontribut të veçantë në Shqipëri, si autor i një numri të madh artikujve ku ishte dhe punime shkencore të botuara në revistat më të mira shkencore, pjesëmarrës i përhershëm në shumë kongrese dhe konferenca shkencore kombëtare dhe ndërkombëtare. Nga viti 2007, Grigori bëhet antar i bordit drejtues të revistës shkencore Balkan Journal of Medical Genetics, hartues i shumë projekteve kërkimore me vlerë kombëtare për parandalimin e disa sëmundjeve të trashëgueshme në vendin tonë, disa prej të cilave dhe në përpunime sipër. Me përvojën e fituar, me cilësinë e punës së tij kërkimore, me saktësinë e rezultateve të tij. Padyshim, Grigori quhet mjeshtri analizave të ADN-s në nivel molekular. Këtë e kanë provuar nga afër të gjithë studentët që kanë përgatitur punimet e tyre në nivel master, si dhe ata të cilët Grigori ka udhëhequr për fitimin e gradës shkencore doktor i shkencave. Veprimtaria e tij intensive shkencore u ndërpre papritur dhe do të mbetet gjithmonë si shembull për të gjithë.